E quajtur si qeveri në hije, opozita është mjaft e rëndësishme në sisteme demokratike. Opozita shqiptare muajt e fundit është duke kaluar mjaft momente të vështira, që nga largimi nga grupi parlamentar i kësaj partie, i liderit historik Sari Berisha, e deri te dy kongreset që janë njoftuar të mbahen në datat 11 dhe 18 dhjetor. Në Durrës, qendrën e dytë më të zhvilluar në vend, qytetarët i kanë ndjekur me mjaft interes këto zhvillime dhe perceptimet e tyre i kemi përcjell her pas here nëpërmjet mikrofonit ton. Por, ndërsa qytetarët nuk i fshehin opinionit e tyre, opozita vendore nuk reagon për javësh. Ajo nuk ka reaguar për para qindra demokratëve dursak për atë se çfarë po ndodh në parti dhe se çfarë pritet të ndodh, apo dhe për qindra probleme që ka qyteti, ku sot bëhen 2 vite nga tërmeti i 26 nëndorit 2019, apo kur pandemia vazhdon të godas familje dursake dhe ekonomin. Gjatë gjithë javës kalendarike të punës pranë Partisë Demokratike Dega Durrës ka heshtje, në një kohë që qytetarët janë gjithsyevesh për të mësuar se çfarë po ndodh me opozitën, partinë që nesër pritet të drejtojë vendin.